Prishtina dhe Sutjeska zhvilluan sot takimin e javës së 19 të kampionatit shtetëror. Këtë javë në Konak vjen një nga doajenët e gazetarisë e komentimit sportiv Azem Brovina, i cili me zërin e tij bëri që shumë kush të dashurohej me futbollin e sportin. Brovina në këtë rrëfim flet për familjen e tij në Gjakov Erinin në Prishtinë. Pse ai nuk e ndoqi rrugën e vllajit si futbollist, por i përkushtua gazetarisë? Si dhe kur e nisi ai këtë profesion? Cilat janë ngjarjet e mëdha sportive që i transmetoi si komentator e reporter? Si e kujton ai lojën e ish Jugosllavisë kundër Irlandës Veriore në Bosnjë kur Fadil Vukri shënoi dy herë? Sa transmetime e komentime i ka në karrierë? Si ndodhi që për një kohë të jetë edhe spiker i lajmeve? Çka mendon ai për futbollin kosovar para, gjatë dhe pas viteve 90? Çfarë mesazhi ka për komentatorët e rinj në Kosovë? Përgjigjet në këto dhe shumë pyetje të tjera do të mund t'i mësoni në Konak me Kosovë Gjocin. Na ndiqni të premten ora 21 në T7, Gazeta In Focus dhe Gazeta Express. Shëndeti juaj, obligimi ynë, Olive, beson në më të mirët. Hipodrom Kompleks, vendi juaj i relaksit, jo i stresit.